Menaj që shumica mësuzve në Kosovë punojnë me nderë edhe me përkushtim. Mirë po nanje shumë rallë mundet me qeni pandërgjeshëm, për shambull si a i mësusi që ja ka qitë këti dysh, edhe nuk e ka ngell, edhe këtu morë dysha që shtu ka orë deri në parlament Kosovës. Shushë, me dëvërtet, unë me gjatë menaj që ka na i mësus të pandërgjeshëm Kosovë.